Federata Polake e Futbollit ka konfirmuar siç pritej që përballë Shqipërisë do të luajë në stadiumin PGE Narodowy. Sfida është programuar më 26 mars në orën 20:45. Ndeshja në Varshavë pritet të ketë një stadium të mbushur plot, kështu do të jenë 58.500 tifozë të pranishëm. Tifozët e Shqipërisë kanë një numër të limituar biletash, konkretisht bëhet fjalë për 2900, që përkon me 5% të kapacitetit të stadiumit. Sfida është e vlefshme për fazën gjysmë finale të play-offit të Botërorit 2026. Fituesi i këtij çifti luan finalen me atë që do fitojë përballjen Ukrainë-Suedi. Polonia ka mbërritur në play-offin e Botërorit si skuadra e renditur e dyta në grupin G të kualifikuesve pas krahëve të Holandës, me të cilën e regjistroi dy barazime. Ecuria e saj në këtë edicion u shënua nga jo pak probleme, ku më i madhi ishte zënka në fillimin e edicionit mes trajnerit Michal Probierz dhe Robert Lewandowskit, të cilit iu hoq shiriti i kapitenit. Sulmuesi deklaroi se po tërhiqej nga ekipi kombëtar për sa kohë ishte Probierz në drejtim, duke shkaktuar kaos te Polonia. Kjo dhe humbja 2-1 ndaj Finlandës në qershor bën që në fund të ishte trajneri Probierz ai që të tërhiqej, duke dhënë dorëheqjen, me Jan Urban që mori vendin e tij, ndërsa Lewandowski u kthye në ekip. Në ndeshjet e mbetura, Polonia regjistroi tre fitore dhe dy barazime ndaj Holandës, por ato nuk mjaftuan për t'i marrë vendin e parë në grup tulipanëve, duke detyruar skuadrën polake të kalonte nëpërmjet play-offit, ku tashmë si kundërshtar të parë do të ketë kombëtaren tonë. Kombëtarja polake i ka mësuar kundërshtarët e saj në fazën eliminatore për një vend në Kupën e Botës 2026. "Ndoshta kishte dhe rrugë më të mira", komentoi Cezar Kulesza, presidenti i Federatës Polake të Futbollit. Ai gjithashtu nuk e përjashtoi mundësinë që një finale e mundshme kundër Ukrainës të luhet në Poloni. Kombëtarja polake përfundoi e dyta në grupin G të kualifikueseve të Kupës së Botës 2026 dhe do të garojë në ndeshjet eliminatore të pranverës për t'u kualifikuar për turneun e vitit të ardhshëm. Nëse skuadra e Jan Urban mposht Shqipërinë, ata do të përballen ose me Ukrainën ose me Suedinë në ndeshjen vendimtare. Ai nuk e fshehu faktin se polakët teorikisht mund të kishin tërhequr kundërshtarë më të lehtë, megjithatë përparësia e tyre sigurisht mbetet kualifikimi për Kupën e Botës. "Është e vështirë të thuhet nëse fati ishte në anën tonë apo jo. Ndoshta kishte edhe ndeshje më të lehta, por na ra shorti ashtu siç na ra. Duhet t'i fitojmë këto ndeshje. Askush nuk do të na japë një biletë falas për në Kupën e Botës", vuri në dukje presidenti i Federatës Polake. Gjysmëfinalet do të luhen më 26 mars, ndërsa finalet janë planifikuar për më 31 mars. Presidenti paralajmëroi se situata skuadrave individuale mund të ndryshojë në muajt në vijim. Paraqitjet eliminatore janë vetëm 4 muaj larg dhe pa iu uruar askujt, mund të shfaqen dëmtime në këto ekipe. Lojtarët mund të ndryshojnë klube ndërkohë dhe forma e disa lojtarëve ndërkombëtarë mund të ndryshojë. Shumë faktorë do të ndikojnë në ekip para eliminatoreve. Le të shpresojmë që t'i shmangim dëmtimet, lojtarët tanë janë në formën e tyre të jetës, kemi shumë fat futbollistik dhe ja dalim të kalojmë eliminatoret, shtoi ai. Kombëtarja shqiptare nuk mund të nënvlerësohet, siç e zbuloi vetë Fernando Santos. Ekipi i tij pësoi një humbje 2-0 në Tiranë në shtator 2023 dhe portugezi dha dorëheqjen si trajner disa ditë më vonë. "Shqiptarët janë një ekip shumë i mirë, veçanërisht në shtëpi. Gjithmonë ka shumë mbështetje në stadiumin e tyre, të gjithë reagojnë me entuziazëm. Ne kemi luajtur kundër tyre, kështu që e di si është. Është e vështirë të luash kundër tyre. Këtë herë avantazhi ynë është se po luajmë në shtëpi, është gjithçka në mendjet dhe këmbët tona", tha Kulesza. A do të arrijë një marrëveshje Federata Polake e Futbollit me ukrainasit nëse një finale e mundshme kundër Ukrainës mund të mbahej në Poloni? "Ekziston një mundësi, por vendimi u takon ukrainasve. E gjitha varet nga ajo që bëjnë ata, nëse duan të luajnë në Poloni apo të kërkojnë një stadium tjetër në Evropë. Duke i njohur tifozët tanë, ata do të udhëtojnë për në ndeshje dhe do të ketë mbështetje entuziaste prej tyre", vazhdoi timonieri i Federatës Polake. Rekordi i Jan Urban si trajner deri më tani është 4 fitore dhe 2 barazime. Polonia ia doli mbanë kundër Holandës, por në Malta ata luftuan për të siguruar 3 pikë. "Kemi marrë 4 pikë në dy ndeshjet e fundit, luajtëm në kushte të barabarta kundër Holandës, një kundërshtar i nivelit të lartë. Sigurisht që pati një qetësi të lehtë kundër Maltës, por në fund fituam dhe morëm 3 pikët. Jan Urban bëri gjithçka që mundi. Nuk mendoj se ka dikush që do ta kritikonte punën e Jan Urban. Jemi të gjithë të kënaqur me punën e tij. Kemi një staf trajnerësh gjithashtu të zgjedhur nga trajneri dhe të gjithë po punojnë mirë dhe kjo po sjell rezultate, përfundoi Cezar Kulesza. Gjysmëfinalja e ndeshjeve play-off të Kupës së Botës 2026 Poloni-Shqipëri do të luhet në 26 mars të vitit të ardhshëm në orën 20:45. Ish futbollisti polak Marek Kozminski komentoi shortin e hedhur ditën e sotme në Zvicër, ku deklaroi se dueli me kuqezinjtë nuk do të jetë një shëtitje për ta. Në këtë fazë ne jemi favorit, nuk ka dyshim për këtë, por nuk do të jetë një shëtitje. Do ta luajmë ndeshjen e parë në shtëpi, kjo do të jetë vlera jonë e shtuar, pasi është më e lehtë për ne të luajmë si pritës. Pres që do ta kalojmë Shqipërinë dhe pastaj mbetet pyetja se me kë do të përballemi në raundin e dytë, Suedinë apo Ukrainën dhe mbi të gjitha ku do të luajmë. Ata janë një kundërshtar brenda mundësive tona, megjithëse kohët e fundit na treguan në shtëpi se ishim padyshim më të mirë, përfundoi ai. Prima di tutto essere qui veramente un'altra volta e abbiamo meritato tantissimo. Allora si gioca, come adesso parlavo con tanti altri qua, no? Sono italiani, sono di tutti, si gioca, calcio 90 minuti può succedere tutto, conosciamo bene la squadra avversaria, ma anche loro conoscono benissimo anche. Poi si gioca, allora si prepara la partita e avanti. Guarda, sono tutti quattro forti, anche la prima Polonia, poi dopo dall'altra parte sono due avversari fortissimi anche. Ucraina lo conosciamo già di Nations League, Svezia anche abbiamo fatto un amichevole, poi sono una squadra forte, calciatori forti, poi un'altra volta poi sono quattro squadre molto forti. Në fakt, e para është që jam i lumtur që jemi në short për play-offin e Kupës Botës. Nuk prisja që do kishte në dhuratë, këtu janë të gjithë ekipet të forta, në bazën e dytë kundërshtarët që e mundshëm për mua ishin gjithë fort. Polonia është një skuadër që në fakt kemi luajtur në 2-3 vitet e fundit, gjithsesi shumë e fortë me një nga yjet e futbollit evropian, por ne do të tentojmë shanset tona. Duhet përqendrohemi maksimalisht tek Polonia, të shpresojmë për ta kaluar. Që unë nuk kam pas asnjë lloj dëshire në fakt që para se të vinim se kë nga katër kundërshtarët e vazës dytë do të doja në grup. Në fakt ashtu siç erdhën punët, short nuk do më pëlqente vaza e parë që ishte një ndeshje në Wales dhe e dyta kundër një kundërshtari të mundshëm si Italia. Të tjerët më duken gjithë shumë të fortë. Ne në letër nuk jemi skuadra favorite për t'i kaluar për ta kaluar këtë play-off, por gjithsesi do bëj maksimumin. Futbolli nuk është matematik, është lojë që ka shumë të papritura, ka emocione dhe unë shpresoj shumë që ne t'i dhurojmë sportdashësve tanë emocione pozitive.